Basporin, që ishme në gujtë stije. Edhe ishtë dosh me metë ma shumë shësni se sa o që ashtu asë mëri. Pas një solin shambull, po me da i gjysa. Po, po, mu nuk e di ku, a i epin qëtë zëra, nuk e di tash, jina alo dita e parë, se po për mu është shumë big deal nëse dalë dhe nuk foli me këta kur dalë për Big Brother, kom qëtë qinotit madhë me të. Po, qërë, me ta fërë një fjallë, një tash, me ta me të... A beson që ka përkaqë, si të fjallë ofenduse. Po, që të nga këna me thonë fjallë shumë të rongë, se s'ki është presioni, tash më vërët se cilë i më nirë. Po, ti me njerës të tu ma ndoshë, që me femë, me zëmë të nëse. Po, ti që shë ofendën ato ka njerë kërë jenë njerë, va? Ti apet vazhë njerë, se është njerë në momentit kështë opresion. Më zbanë me reagu në qatë moment. Une, për shambull, këto, për shambull, kështë mujtë më pengu, në dikur vërës nëse e bënë shumë për loj, e bënë shumë fejtë nuk e ka burimore. Në zemrimet a kubë zamënën, thuj që a dush nuk ta marë më për bazë. Po nëse veç bosh, që ta unë kupë zamën dhe shëtë zënë rastin, tani që aje fake, kurse ki që pëtë vjenë për natyres, nuk me mja pranua. A kështu që bëhet nërvaz njeri për një me arrile, ho, është qashtu, bashkë nuk e marë kështu nga është zamën, që është... Që ta përbë, ta është në njerin në qifte, jenë njerin që rënën me të, të ka ofendu dhe ka ofendu në njërat matë këshia, në faza, e në faza dashnis që të huqë trune. A përden, edhe adisoj ofendan, edhe vetën, edhe ato, edhe ajo ty, edhe sënë të jetë të me të vazhdanë, që është nerva, është emocionë. Po këta që e bujnë fake, vishë për në rrë show, ta në temen edhe më rrë një kutë. Ajo është qëllimisht, Amanë. Nuk është si vejtë. Më rrë një kutë vejtë. Po, kur bujnë me qëllimë... Se ka bëshë të kushë. Ka gabu. Në momentin që jenë të qëtu, po mendoj, në ashtu në për vetë jo, ose ti jo, a më mendoj se... Disa kanë nërë eksamen që vëmë që më orë një apish njërë atë qësaj. Qashtu për mësër njërës, e, atje e kërë atë. Ama, diku e tripi që të që ndu të me dalu. Ndo që kanë mundina mirë, këmë nejtë mirë me krejtë. Ndo di shka që mund për nganë, këmë ta thonë. Kur të bënë fake, për shambull, ato kine mundësi me kontrolu. E, atë është me kontrolu. E, për që ta mundët me të me të hatre, se të thë dikush një fjallë tronë me qitë për toktit, fake, a i mundët me kontrolu dhe me nalë dhejme në nivel. Se ko fake, nuk e ko për një me. E ku që ko ka bërë? Në temperament e si për nuk e kontrolën. Ko ku ta bërë për një me, mundët me kontrolu dhe mundët me smet qutë dhe të qashtë. Se të ke fungës. Danilo? Së qëtë pi. Aha, qaja. Hate, e në cigare, sfet. Së kumë përgjim, do më stani, më zvetë, kumë, së kumë. Qa në këtë gjumë?